Përshëndetje nxënës të dashur, shpresoj që jeni mirë. Sot për ju kam pregatit një njësi mësimore në lëndën e gjuhës, do punojmë përsëri me librat e leximit, faqen 110. Njësia mësimore është komentimi i tekstit Bombonet e Menqura. Rezultatet e pritura për njësin mësimore janë. Lexon rjedhshëm dhe me intonacion pjesën. Shkruan për mbajtjen për mes teknikës korniza e tregimet. Kryon një tregim të ngjajshëm për jetën në ndonjë planet tjetër të imaginuar. Pra, çfarë do bëni? Ju sot do e lexoni njësinë mësimore përsëri, derisa ju ta keni të qartë atë, e më pas do i merrni fletat A4 dhe do e punoni këtë skemë. Çfarë përmban skema? Pra, si që shene, unë kam vizatuar për ju, ju në të njëjtën form do e bëni në fletën A4. Pra, skema përmban titullin, pra, ju do të shkruani titullin e mësimit, do e shkruani ngjarjen, tek pjesa ku shkruan ngjarja, më pas do i shkruani personazhet, nëse ka, dhe porosi në fund, mesazhin e tregimit. Por, çfarë është e veçantë e kësaj teknike? Përveç që jemi të e zhvilluar mësimin në distancë, ne kemi nevojë pak të bëjmë edhe art. Andaj, kam menduar që kjo teknik do ju ndihmoj juve shumë që të përdorni edhe pak artin. Pra, tek pjesa, tek drejt këndshi, ju do të punoni një vizatim. Ilustrimin, pra, që tregon se çfarë keni kuptuar nga njësia mësimore. Pra, përveç që do të shkruani dhe do të komentoni njësin, ju do keni mundësi edhe të vizatoni. Besoj që do të jetë shumë atraktive për ju dhe besoj që do të kënaqeni duke e punuar këtë teknik. Dhe në fund detyrat të shtëpis, pra nxënës të dashur mos harroni përveç që ju keni për ta lexuar njësin mësimore, për ta komentuar, ju keni edhe diçka detyra shtëpis. Pra ju do të krijoni një tregim të ngjajshëm për jetën në ndonjë planet tjetër të imagjinuar. Pra, kriteret janë të përshkruani si vishën, si ushqehen, si argëtohen fëmijët. Mos i harroni, janë edhe kriteret të cilat juve ju ndihmojnë sa do pak të shkruani diçka të tillë. Dhe në fond, unë ju përshëndes shumë dhe ju dëshiroj shumë suksese. Uroj që këto ditë të kalojnë dhe ne të kthehemi përsëri në klasë. Ju përshëndes.